Marsi njihet edhe si mua i pranverës. Por si duket jo edhe për Ministrinë e Infrastrukturës, që në fillim të muajt nënshkroi kontratë për mirëmbajtje dimërore të rrugëve lokale në 4 komunat e Veriut. Ndonse ko zgjatja kontratës është 4 muaj, respektivisht deri në qershor, në dosjet e tenderit, sidomos të specifikat, bora është përmendur mbi 100 herë. Se do të shpenzoj afro 100.000 euro vetëm për pastrimin e borës dhe vendosjen e kripës në rrugët. Madje lëshohet në detaje të tilla në specifikime teknika, lëshohet në detaje se e njofton operatorin ekonomik se në momentin kur bora arrin 5 cm, ajo do t'i duhet t'i vendosë edhe kripën ose të largoj edhe borën. Andaj kjo është shqetësuese sepse një gjendje e tillë dhe rajonet e tilla nuk ka borë, ndaj shtruhet pikpyetje se çfarë do të ndodhë me këto para. Për më tepër, kjo kontratë është nënshkruar me procedurë të negociuar me një operator ekonomik që punë primare ka ndërtimin e objekteve banesore. Sigurisht që është pak shqetësuese sepse po iniciohet me procedurë të negociuar dhe pikërisht pse përfundimi i sezonës së dimrit ka përfunduar dhe tashmë jemi pothuajse në sezonin pranveror dhe kur e dim që tërheqjet e borës ose përdorimi i kripës në borë janë shumë të ulta ose pak të domosdoshme dhe të nevojshme. Në anën tjetër, Ministria e Infrastrukturës paraqiti arsyeshmërinë në nënshkrimit të kontratës. Inicimi procedurave të prokurimit për projektin mirëmbajtje ndimrore të rrugëve lokale Mitrovica 2A1 është rezultati memorandumit të mirëkuptimit me 4 komunat veriore të datës 19 dhjetor 2023 dhe ky inicim është filluar me datë 20 dhjetor 2023. Arsyeja kërkesës për inicim procedurë të përshpejtuar dhe me negocim ka qenë fakti se sezoni dimror kishte filluar. Tënderi që ka vlerën prej 138.000 euro është parashemin bajtën dimrore të rrugëve në Mitrovicë të Veriut, Zveçan, Leposavec dhe Zubin Potok.